Por përpara se sa t'ju ja lëj juve radhën, dua të them edhe diçka tjetër. Ne kemi ndjekur me shumë vëmendje të gjithë zhvillimet pas kalimit reformës. E kam thënë herë tjetër dhe përsërisht nuk kam pas asnjë iluzion që kjo do të ishte një shëtitje në lëndin. Kjo është një ngjitje e vështirë. Shumë e vështirë madje. Dhe për këtë arsye ne i kemi mbështetur institucionet e reja drejtësisë dhe njerëzit në këtyre institucioneve përtej edhe logjikës aritmetike të buxhetit tonë të shtetit. Merrni shikoni shifrat se sa buxhet është spostuar nga të tjera zëra për të shkuar drejt zërit të drejtësisë. Merrni shikoni pagat e institucionit drejtësisë. Qysh prej vitit 2013 kur ne kemi ardhur në detyrë nuk është bërë asnjë rritje page e antarëve të kabinetit qeveritar apo e deputetëve. Asnjë zero. Përkundrazi, u janë rritur taksat. Shikoni pagat në institucionet e drejtësisë. Shikoni mbështetjet financiare dhe logjistike për institucionet e drejtësisë. Për të kuptuar se sa shumë rëndësi japim ne këtij procesi dhe se mbështetja jonë është 360 gradë për drejtësinë e re. E dyta, mbështetja jonë është absolutisht, do me thënë se kur ne e kemi qepur gojën dhe do vazhdojmë të mbajmë të qepur gojën. Sa herë që institucionet e reja drejtësisë do drejtohen drejt oborrit tonë, për çdo qoftë që mund të ketë llogaritë hapura me drejtësinë. Kjo nuk ka ndodhur kurrë në historinë e Shqipërisë. Ka pasur historia e Shqipërisë ministra të pushkatuar apo të burgosur. Po ju e dini shumë mirë se si e qysh ka ndodhur. Nuk ka qenë drejtësi, asë drejt, asë pavarur, asë demokratike, asë gjë. Por nuk ka ndodhur në historinë e këtij vendi që kush është mbështet, qepi gojën. Kur drejtësia merë këdo qoftë nga radhët e veta për të vendosur për para ligjit. Dhe kjo nuk është një çështje as pak e ngatruar, shumë e thjeshtë. Ne e besojmë të gjë. Unë e besoj të gjë.